parë ku heroinat në kryeqytet po rrethohet me shirita të sigurisë nga policia e Kosovës. Kjo me që këtu një lokal ishte përfshirë tërsisht nga zjarri. Me të pranuar informatën, zjarrfikësi dolën me njëherë në vendin e ngjarjes për t'i lokalizuar flakët. Rreth orës 12:49 zjarrfikësi kanë pranuar një informatë se këtu në parkun Heroina një lokal është përfshirë nga flakët. Shkaktarët e zjarrit ende nuk dihen, mirë po fatmirësisht nuk ka të lënduar. Por duket që intervenimi i dy ekipeve në teren nuk mjaftoi. Pas disa minutash kolegëve të tyre në ndihmë erdhi edhe një ekip. Në anën tjetër, policia Kosovës u kujdes t'i shpërndojnë qytetarët e rastit të cilët ishin të interesuar të kuptonin se çfarë po ndodhte. E gjithë kjo për t'i shmangur ndonjë rreziku eventual që mund të vinte si pasojë e zjarrit. Pas disa minutash intervenim, uji fiki zjarrin. Për të parë se çfarë kishte ndodhur në teren, doli edhe drejtoresha e shërbimeve publike Medina Braha. Ajo tregoi se ende nuk dihen shkaktarët e zjarrit. Tash organet e rendit do t'i bëjnë do të vazhdojnë procedurat e radhës fetimore edhe do të vinë në përfundim se çka është shkaktari i djegës. Konfirmimin se nuk ishte viktima dhe edhe komandanti i brigadës së zjarrfikseve në Prishtinë Latif Zeka. Jo, për fat mirë, deri më tash nuk kam kurrë çfarë informate që ka qenë dikush me ana ose që u lëndua. Në orën 13:30 zjarri u lokalizua duke shkaktuar kështu vetëm dëme materiale.